Zoti kryeminist, përshëndetje. Vetëm dje në mbrëmje mbritën vaksinat nga Pfizer-i, dhe vaksinat që ishin parashikuar të mbrinin më herët në janar, por siç e deklaruat ju, këto vaksina furnizimi u vonua për shkak të një vendimarrje të kompanisë. Furnizimi u vonua jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Në kushtet kur këto vaksina, pra furnizimi u vonua dhe në Shqipëri, por edhe vendet anëtare Bashkimit Evropian, mendoni se ndoshta do duhet t'i kërkonin ndjes Francës për ato çka that në janar për të vend. Po çfarë lidhje ka kritikuar për se nuk shpërndan Franca nuk shpërndan të vaksinat që kishte stok për vendet e Ballkanit perëndimor. E para njëherë unë mund t'ja mirë kuptoj ambasadores franceze që të bjerë viktimë e përkthimit gabuar. Po ty s'ta mirë kuptoj dot se ti Shqipen e ke ju të nënës si unë. Dhe unë nuk kam akuzuar Francën. Se nga i nxirrni këto, ose pastaj e ke dëgjuar ti nga ambasadore franceze dhe ma sjell mua këtu. Unë nuk kam akuzuar Francën. Për asgjë. Unë kam sjell një shembull, solla Francën mund si dhe vende tjera plot. Dhe nuk ka lidhje kjo Ergys. Nuk ka lidhje. Se po më the mua tani që të gjitha vendet e Bashkimit Evropian nuk kanë stok tani që flasim, pra nuk kanë, nuk po vaksinojnë sot për shkak të mosar për vonesës së ardhjes vaksineve, atëherë do të them po, dakord, kam gabuar unë, po nuk është e vërtetë. Dhe këtu nuk bëhet fjalë për të bërë ndonjë sakrificë madhe, këtu bëhet fjalë dhe në opinionin tim bëhet fjalë që Bashkimi Evropian të mos e lindë jashtë një zonë në mes të vetvetes, se kam parë me shumë interes deri dhe figurat të mëdha të këti planeti, që nuk e din që rajoni ynë rrethohet nga Bashkimi Evropian. Apo asju se keni parasysh. Ne në këtë rajon, këto 6 vende, e dini ju që jemi të rrethuar nga Bashkimi Evropian, pra jemi të gjithë kufit tanë janë kufit Bashkimit Evropian, jemi brënda. Jemi si mëlqia, brënda në trup. Këta duan të mbajnë mëlqin në gjep. Mbajnë mëlqia në gjep? Pa rrezik infektimi? Dhe të kesh një zonë me një popullat europiane, brënda trupit, dhe ta përjashtosh nga shpërndarja, mua më duket që është absurde. Por, jo vetëm politikisht, as thjesht moralisht, por logikisht, nuk funksionon logikisht. Pse duhet bërë kjo? Për çfarë arsye? Kur këtu nuk bëhet fjalë që ne nuk do ishte keq, pa tjetër që do ishte akoma më mirë, që do ishte akoma më korrekte moralisht dhe politikisht që ne të merrnim secili vend pjesën sipas proporcioneve të shpërndarjes, po unë thash këtë, unë thash, po mirë, gjithë ky Bashkim Evropian nuk ja jep dot 10.000 doza se cilit. E di thot, përsa ko Covaxi nuk po shfaqet, përsa ko kontratat bilaterale me kompanit nuk po ndodhin, përsa ko 1, 2, 3, 5, filloni vaksinojni këta mjek dhe këta infermierë që si në gjithë botën janë më të ekspozuarit në riskut. Pse duhet ri gjyshja e ambrozjes edhe gjyshi yt, edhe shikojnë televizor si vaksinohen më të moshuarit një orë larg nga Shqipëria? Pse? Pse duhet ndjehen shqiptarët sikur apo dhe tjerët në këtë rajon sikur janë, edhe kur vjen puna tek lufta me vdekjen, sikur janë qytetarë dorës dytë, apo se është prishur marrëveshja e 5 qershorit?
apo se nuk është shprehur gjykata kushtetuese për zgjedhjet e 2019-s, që s'ka as çfarë shprehet në fakt. Se kanë marrë vesh akoma që nuk ka çfarë shprehet. Ata që flasin se këtu s'bëhet fjalë për gjithë Bashkimin Evropian. Pse? Më thoni, ma gjeni mu argumentin pse. Dhe pse për këtë nuk duhet folur dhe pse u dashka unë tani si pas te e t'i kërkojnë ndjes Francës, për qartë t'i kërkojnë ndjes Francës, ku unë s'kam bërë një akuzë. Si që nga kjo? Ne nuk pas kemi drejt të themi një opinion, po këtë mua nuk ma heqë, këtë mua s'ma heqë do të askush, s'ka si t'ma heqë. Mua jo njerë. Tashi juve nuk e di se si ndjeni këtu, ndjeni çfarë, ndjeni në faj ju që është shqetësuar Franca këtu në këtë situatë, apo ndjeni në faj që është shqetësuar i koordinatori i parlamentit atje, si diga si quhet ai, këtë keni halli tashi që po preken telat e ndjeshmërisë këtyre, ç'është kjo? Ç'është kjo? Bëri ambasada franceze një reagim që ishte reagimi bazuar në lost in translation. Perdu en traduction. Atëherë çfarë ti bëjmë tani? Pse e keni ju këtë merak? Mos u shqetësoni. Mbesoni që Bashkimi Evropian është një shumë i madh dhe nuk është thjesht çështje një gjë këtu, një gjë atje, dhe mbi të gjitha dhe mbi të gjitha, merë një këshill nga unë që t'ju respektojnë më shumë, mos kini asë një herë ngurim të thoni atë që mendoni, kur mbroni interesin e vëndit tuaj, edhe mbroni parimshmërin e profesionit tuaj. Mos kini asë një herë ngurim, do ju respektojnë më shumë edhe pronarët juve.